Nuk ka 15 kushte për të shkuar drejt konferencës para qeveritare. Nuk ka, nuk ekzistojnë. Prandaj, e di që e dëgjoni që përsëritë dhe përsërisni dhe ju, mos e përsërisni, nuk ka 15 kushte për të shkuar drejt konferencës qeveritare, par ndër qeveritare. Nuk ka, nuk ekzistojnë. Por, kjo është më pak e rëndësishme se sa pjesa e pyetjes. E di që situata nuk është e qetë. Ne kemi dakordsuar një marrëveshje. Duhet që ajo marrëveshje të mos lëviz. Sigurisht e vetmja kënaqësi që unë kam marrë nga marrëveshja është kënaqësia e lulit. Domethënë rëndësi ka që u kënaq luli. Dhe më shumë se kaq s'ka asnjë kënaqësi tjetër për të marrë nga marrëveshja për hir të vërtetës, sepse nuk reformon asgjë në sistem përsa i përket administrimit, por qëllimi i marrëveshjes ishte pikërisht ky. Nuk ishte pamundësia jon për të shkuar përpara vetëm, por ishte që të bashkoheshim të gjithë ne bashkë me gjithë botën për ta lehtësuar lulëzim bashën dhe pastaj edhe tjerët pas ti nga frika të mërshme zgjedhjeve. Dhe për t'i thënë si e do ti, si e do, thuaj si e do, që të mos kemi më lafe, mos kemi më, unë e di që do kemi prap lafe, se ne prap do fitojmë, ata prap do mbasim, por si do qoftë ne bëm këtë në funksion të një mesajji pache dhe mesajji ndërveprimi. Jam i bindur që shumë njerëz nuk janë dakord me mua. Jam i bindur që shumë njerëz do të donin që ne të vazhdonim në mënyrë të drejtë për drejtë dhe të realizonim objektivin ton, duke adresuar me të vërtet rekomandimet ose e Eldirit. Por edhe ata duhet ta kuptojnë. Duhet ta kuptojnë që në këtë situatë edhe për arsye të një nevoje për ta ndryshuar klimën, të paktën ne duhet të bëjmë tonën. Pastaj sa ndryshon, kjo është një çështje që nuk e kemi vetëm në dorë. Dhe për të hequr çdo mundësi për të gjetur sebepe, ne dhamë dakordësinë, sigurisht që është një dakordësi që duhet të kalojë në parlament. E kam ndjekur që nuk duket të jetë fush me lule, por ne i qëndrojmë marrëveshjes dhe duam që marrëveshjen ta votojmë. Pastaj, nëse ka hapësira të tjera për ti jo kënaqur, por respektuar edhe të gjuar edhe opozitarët në parlament, që në këtë rast nuk votojnë një ligj si gjithë ligjet e tjera, po votojnë një ligj që lidhet drejt për drejt me statusin, me veten e tyre, me të nesërmen e tyre, nuk do të shikojmë, do të dëgjojmë dhe do të jemi konstruktiv. Besoj që